deti matriksa, kjo është video e ri në TRP Matrix. Sot, ko me bu një video që ku më posë qef shumë her me bu. Dhe nashta një video ma e furt. Sot, zdi pse qila. Sot, ko me bu një video që ko mi të regu 10 lojët e nxënësve, ose 10 lojët e studentave që egzistojnë aty. Pro nashta ku më kom pak pa që sharake, a mos ka lidhje se ko me dollë që më fërë. Ose, unë po mene që ka me dojë që më farë. Para se me vazhdu me video, tuta nësi nuk ne keni bu follow në Instagram, bona një trp.matrix, edhe nësi nuk ne keni bu subscribe, lutëna bone subscribe, bone video në like, që me posto ma shumë si video, o vazhdu me 10 lojët e studentat në shkollë. Ej, nale. Po arsim dorë? 143.454 pjesu me 4 bujnë 34.24. Po, falim dhe e tërë sëtor. Falim dhe e. So, 765.444 here, 3.000. Qasim do, një minutë, sumat më shumë. Bujnë 114.564.24. Po, falim dhe e. Pse ashtim të orë 5-she, po dishta 5-she plus. Aja, okej. E një ma të zëshë, ma shtorë, këtu shumë plita. So, 144.000, e, 4, herë so, herë 356. Këto e bojë ashtim të orë menës, shumë e letë, del, mini herë. So, ka dalë, okej, 2.454.324. Portë nërë, falim derit, ashtë në tarë. E di, që me me që ma. 5 që ndërë, falim derit, ashtë në tarë. Hajto. Sobe, svonel, benur. U, o birë, a vë do di qka në rogë, këta pa. Qa vë dërë, gjithë qka të. A do në t'ilë, në t'ilë? A do në kush në t'ilë, ej, u, pa. Bajle, ashtë në tarë. Oreo, a do në kush në t'ilë. Bonti? Bonti? Jo, bonti. A, fora, përdo një fora një kush, fora, që fora? Sto shumë fora. A, qështo? Qështo tash? Jo, që ndorë, vazhdo, më stanin. Jo, jo, s'kom problem, më stanin, është ndorë. Vazhdo, është ndorë, më stanin. Më stanin, është ndorë. Më stanin, është më stanin. A, ko një kush nuk? Jo. So është ndorë? Ja se di kur ullin së ndërbi jo bëlla. Jo s'po të rajtë. Haj, to është mashin. S'ke ndërbi jo. Kalin. Në të ndërbi? Jo. Jo është nërë, jo vëqë për pushej pak. Për pushej. Ako në e kush laps? Kimek? Gom? Në e zënë, që dush? Laps? U, po që? A gjuma që do? A më qëtë lopsin? Ojtë i parë. Po, gjuja. A, falim dhe. Marke e përso. Flit ako në e kush. Ako në e kush flit. Flit. Arsë dorë s'kom flit. Aki flit. Okej. Qështë këtu arsë dorë? So? 2 plus 2. 2 plus 3. 3. 2 plus 2, 3. Jo? 4. A, më zarkë. E dita alla 4. E gane kështu bu. Okej. So? 2 e 4. 2 e 4 është 6, 2 plus 4, 6. A, 2 e 4, tit. Aha, okej. So? 2 plus 1, 2 plus 1, 2. 2 e 1, 2. A, 2 plus 1, 3. A, okej. Okej, okej, është nërë. Okej, okej. A mëjme shku në banjo?
është emergjente, gjithqysh. Faleminderit. Shëntore, arzënot një pytje. A më i përme shumë ba një, është të ndim diqka borë, këtë ljutë në. Arzënot rira fundit, apo në shumë? A e mdemi. Arsëndore, a bënë të më dhim të kry pak me lovë tyren, a bënë shkëm banja? A bërë arsëndore, a i mërët. Arsëndore, një pytje? Jure nuk ka për me shkëm banja, jure së në të dishmësh, a bënë një pytje? A mënë me shkëm banja të mërët me vjellë? Flimë në arsëndore. Pani dhe qakolitja, i rakotërt, i rakotërt. Arsëndore, të ndihim borku, nëse vjen dhe qëto se fshiveq. Ajde, jo nuk rrinë telefon, banja. Ne ishte, jo nuk rrinë, mustanin. Së rrinë telefon, arsëndore, gjithë që zonë në shumë, banja. Ajde, fajmë dhejtë, arsëndore, majë forti. Më falë, arsëndore. Më falë dhe, pare vëdërë më kujtu t'i qka mëte që nga ndovë. Më bëjmë, më falë e shumë. Kërgoj volërë të ndovë. Arzëndore, a dalë jashtë të cunë, a ba... Falimderit, Arzëndore, falimderit. Ha? Puvëllë, që është puvëllë. Po këtë ju, po shtaj. E ka posë gullën qilë, su ne ka jo gullë. Ju për i me kështu. Po, në regu, shtanin. Po, e ku mujtë mërë 4, 2 e ku mujtë. 4 ljoj e ku mujtë. 4 ljoj e ku mujtë, të fundi së mujtë ljojtë, jo. Po, e vërtit. Por në Arzëndore, më falë. Nuk foli më, nuk foli më. A më kam, kesh një dit një shpe, e vetë, më kam vëgjë vetë, asë më me zë bo, pësë vlasës, kërësh, i një të mërë të shkua. Gjo, janë isa të vëtub të budollë. Urdo nështë më dollë? Më falë, më falë. Pa që shkesh të fona i në fifë, e ku pi gollë në qinë, bashkë qinë dhe ka hëtë, unë e jopa 4 golla, a i një, jo më falë 2 jopi, edhe, po që shkë. Shumë. Ha? Jo, s'kish posa sajna s'kur gjatë. Unë të qaj nishë të zhurë më mërë budolla. Urë nërë sëndarë, pëse me dollë jashtë? Jo, si jom të dhe pengu vala mësimin. Po, arsëntarë, veç i kalzova diqka për mësim. E vetat për detyra shtëpis, arsëntarë diqka. Ajë, gjaga, arsëntarë. Ha? Qeq, mos unë këshërë, majmuni keq, më shëllisur, teq, mos unë këshërë, qka? Mos unë të falë, je, qeq. Që, apo do ferti, majmuni keq, që, he? Falë arsim darë, ju, serë, mëlla. Se së të vëndim? Aua... A është lartë buca liu këto? Lartë? Ku je? Lartë? Mungesa peta? Falim deri shumë që këni qërë videon deri këtu, nësë ju ka përqyt, lutna, bën e like,
Edhe, pra nësi marrën 500 lojka, në këtë video kena me bo lojtë e mësuese, lojtë arsimtarve, komu konë shumë fort, edhe njerë bëne like, bëne subscribe, na qit një muqo, edhe njerë bëne subscribe, follow në Instagram të rëpë, pikmatrix, edhe komentoni pusht, qëfar loj ju jeni, pra komentoni qëfar ndonë që jeni ju, pra numërën e se komentoni për qembu që hanë në orës, që bëj zhurëm, se që shoj, komentoni pusht, edhe njerë, që këtë qëto, që kërë më lakë qëto, është për me bo subscribe, që këtë qëto është video para qësoj ose ma e reja, o dherën video në tjetër, Matrixa, falim dhe që keni këqyrë, komentoni që ka jeni, edhe peace!